Që ku e kam edhe opcionin para banesës, këshëne. Që ku am mbushësi. Dy venet zbrasta. Edhe ka kjo ana, edhe ka kjo ana. Moj edhe qëtash, me lanë që aty me mush. Po, po du pak me rreziku. Është interesant. E din? Që jo qëtu me mush, jo që aty me mush, jo me mush tash, jo me mush ma vonë. Si thriller është, ha? Muj me lanë një orë edhe pa problem me shku mu kthy mos me pas gajle. Po nuk po du me lanë aty, se do na me pagu për një orë dy që tash që i mushi 8 euro. A mramje une me 5 euro e mushi full. Kur shkojnë atë futbolli atje, e la atje me mush, aty edhe aty më kushton 4 euro ora, po, unë ashtu, edhe mos me mush, duhet me pagu për parking 3 euro më do këtë orën. Pse ju më parku veç. Kështu, që nuk paguj parking, po me që ato pare e mushi atje pak. Jo, e keni frikën për çdo situatë se nuk i dini, nuk i dini. Kur ta keni kerën, apo kuptoni, me vite, pa çfarë vite, me disa muj, i mësoni krejt senet, krejt. Për dini, tani, edhe në 0% nuk ja keni frigën, se e dini se qysh merr frymë. Hajde, gëzuar. E kemi epin këtu për mbushsa, për shembull në Vjenë, ju mundi me gjetë edhe të atjehit, lypi këtu atë venin ku ka me shku, edhe që ku a fusha e futbollit, që ku ka mbushs, që ku ka mbushs, dy mbushsa ko kanë, edhe këtu bile muj me këshirë, a janë zbrast apo jo. Këtu ko kanë dy, njani ko ka i zant për momentin, një është i shprast, edhe ka kjo tjetra anë, këtu, që shpeshifni, dy zbrast, pi dyve. Do me thonë, mundet me ndodhë edhe kur shkoj atje mu kanë i zant, po për momentin koka i zbrast dhe i pas na dy, edhe një qëtu pak ma larg, po dy mundësi ku muj më mush, kështu që pelan për atje më mbush. Njerëz që u nisëm 10% bateria, diku 19 km i kena, edhe atje më rrim me 6%. 17 e 47. Klima është e lëshume, radioni po, nuk jam të shparit kur gjë hiq.